E për komente, ju shtoft urrejtja. Të gjithëve ju shtoft urrejtja. Sa më shumë që më urrejnë mu për veti, njerëz që s'bën, njerëz të palidhje, se unë kam qef me m'dash njerëz, unë e di që njerëz të mirë më dojnë, dhe cit mu që kam vynë. A njerëz që kanë urrejtje në shpirt, ata ju shtoft. Se s'kena bo keq, s'kena bo hala kërkuj keq në jetë. Përveç vete që i bojmë keq. Kërkuj keq s'kena bo në jetë, as unë as ti. Jena të njëjtë pak a shumë në tipa edhe komplet jena të njëjtë, po që ato edhe nuk kanë nejtë me njëjtë. Vllai, nuk më tha që jena të njëjtë. Pse? Tha nëse një peshk edhe një zog dashurohen, tha, ku jetojnë? Qa është zgjidhja? Kush është zogi? Unë jam peshki. I don't know, ti është Unë dy pukna gjë. peshki. Ti është dy njerëz që s'bën. Jo, be va. Edhe më tha nuk bën. S'di çka të thëmë në për këtë punë, është ide është. Shaka më nuaj, ja respektoj mendimin, that's it. A, ka mirë, se ka mirë. E po dhe më. Ha? Sorry, ti marova. A ke Jo. tjera? Jo, s'më vjen. Shka tha tjetër, më është më kallzu. Më është më kallzu komplet shka tha. Shumë gjona ato. Kallzam dhe s'unë s'mujsha unë nisha diçka, po s'mujsha më një krejt. Unë s'kam folë hiq, unë as në fytyrë se kam pas. Kallzam dhe. Shka ka folë për mu, kallzam. E pyti Arbana, don me e taku Adionin, ta pys edhe Adionin, i tha, s'ke nevoj me e pyti, tha. Se po të them unë jo, ai të zgjidhin gjonat e veta jashtë, s'ka qa zgjidh me ne. Okej. Tjetër? S'kam asë gjë me djalin, tha të bëj qa të doj, zgjidhin hallet e veta jashtë, thjesht jo me ne. Okej, respekte. Tjetër? Me mu e kishte më shumë, nuk kishte Po gjë. ku përmena unë ta di? Ti di ku pas na bo keq unë. Unë E du di tha, unë apo ku m'bo keq, për unë motrën di- teme, tha, se i tha Arbana, që ka bo, tha kjo gocë, përveç se ka dashuru. Anyways, nejse, Po? shumë fjale madhe këtu. Po s'ka lidhje, e dim për shka ka thonë. Se ka thonë ashtë apo qatë. Tha, unë du për motrën teme, tha, dikën që. Burr. Jo. Jo. Ka lidhje, s'ka sha. Thjesht du dikën që ja don trunin, intelektin para fizikut. Aty u dasht me fol ti. Se ti e din për shka unë rri me ty. E di që s'ke mujtë me fol, po të pak të mi acek. E që pi acek i unë, që për tru, kum najt me ta. Po Ka prap, bë shumë komente që s'është dashur më bo. janë bo. Janë bo shumë komente. Për shembull te iMotion, 6 që, I don't know, shumë gjona. A një ide është okej, është E gabimi di. jemi, unë që e të proj me humor. Që kjo është problemi jemi një jetë. Po Bo gjashin shumë. e kanë tonë. Nuk e ki biste. Po, më fole E mu. ka soni. Fole mu. Po, tash ti. Ti e din si del jashtë, nuk ta them. Okej, është keq, Janë bo është keq, shumë. është problemi jemi një jetë ky që unë e të proj me humor. That's it. Nuk e bëj unë për gjash. Se ka gjasha mjaftueshëm këtu. A din. Krejt kena, edhe unë e kom gjash. Po gabim nga vllai këtu çka ka thonë. Shumë gabim. Edhe nuk e pranoj fare. Sa do që e ki trupin shumë të mirë, nuk bën me ashtu. Po kisha këshyrën e për trupin isha ardhë me 5 fëmijë këtu. Do më thonë, mote e kisha kry atë punë jashtë. Nëse kisha prit me ardhë këtu me gjetë trup të mirë. Unë e kam problemin me gjetë tru të mirë. Edhe e gjeta të ti. Po nuk ka lidhje, është që shu ka do ka ti, nuk e, qëto nuk ja respektoj, me keqardhje, se paktën njerëz që më ngjojnë jashtë e dinë çfarë mendimi kam unë për kur du me pas afërsi me një femër. Është ti është të dy. Nuk, nuk e ke as ti veç, as unë veç. Të dy bashkë e kena bo. E kena bo, po tash unë po du me ditë ku ku kena akuzu. E para është akuzë pa lidhje. Me plot respektin. Po nuk vlen ajo për mu. Kum pas unë kum pas afër femnat ma seksi në botë, po që s'kam pas tru. Po din që nuk krahasohen asnjëna me to, kështu ta kqyrësh me trup. New Yorkit që vishen. Faleminderit. Do më thonë, striptizerkat New Yorkit më kanë ardhë. Po jo, don't worry, se unë, unë du me folë, tash ti me kallëzu pak për vete. Po, më ka ardhë në studio, edhe deri sa më ka cilësu ajo, më ka vetë, hajde një minutë që tu, ma bëjke, what's wrong with you, sa e jashtit. Po budallic, ti e budallic, nuk ta frona, so dush më konë ti seksi. Femna ma seksi që kum po në botë është ajo, edhe ma ka bo, ku është problemi, se ishim 6 mashqi, dy femna. Edhe ishin 5 mashqi të shku mrapa kësaj e, gocës që po foli e jashtit, e zezë, me leze latink, do më thonë ku po do ti ma mirë për një njeri. Edhe më tha, a mund është marrë qëto, thash po, thash, ka problemi jetë, tha, a je gay, a je i martun, a ki fmi, thash, jo, zemër, thash, veç, I don't like you, a po din. Jo, thash, pse thash, se s'më ka ta frona, s'më ka ta fo, sa, tha, po. Thash, jo, thash, I just don't like you, thash, edhe kaq. Në fakt, jo, më falë, se rajta, nuk na konë në lidhje. Thash, jo, më në lidhje. Thash, po, I don't like you, thash, tha, jo ti je gay. Okej, thash. Edhe kom vazhdu me punë teme, edhe ajo u qartë. Edhe vika apet ma bëj këtë shoj. It's okay, më desha veç vazhdo, mos mu afro mu që i ki pes. Tu të bo mrapa, qanta të. Vazhdo me ta, thesha, mos u merr me mu, valla. Ki trup, s'ki trung, natën e mirë. Nuk fol me mu. Nuk o që unë e kom tru. Unë ish kom qef femna me pas tru, që nashta edhe unë me mësu diçka pi saj. Qysh kom me mësu pi teje. A po din. E unë jam mjaftueshëm e di pak a shumë aftësitë e mia dhe e di që nashta muj me pas çfarë do kod mendoj që unë e du mi pas, mendoj që muj mi ju afru edhe mi pas afër meje. E deri tash unë e kisha ardhë, si isha ardhë heq këtu se isha konë me nej super, super, super femën, sexy, me tona gjanat e bukra, po pa tru. Qysh mi qu në jetën me to? 5 vjet i zhduken krejt ato, një fëmijë lind, i bjen këtë trupi. Po dhe, po tash më fal, po du me fol, po du me fol për vete tash pa. A, di. Mi kallëzu vllavit që për anë fizike, unë si isha ardhë këtu isha unë një atu në e ka në Spanjë. E kam pak problemin në tru që bone nuk më pëlqej si person edhe bone nuk e smart. Nuk s'muj me qu kohë me to. Po, e kuptoj edhe vllavin, ju ka dokë që ashtu. Keq e ka, shumë e ka keq. Po e respektoj vendimin dhe mendimin. Mendimin jo, që të mendim jo, vendimin po. Edhe normal është vllavi aty, nuk kam unë shka me fol kur gjo. Të njëjtë kisha bo për motër teme. Veç duhen mi ditë edhe familja që për të keq s'kom bo kur gjo, as për loj, as s'kom lidhje jashtë. E marrë me bo lidhje unë këtu mrena me ka dyja me hiti si person i tretë, nuk ta kisha bo ato kur. Une, ti me ngjen edhe e din që s'ta kisha bo, familja se me ngjen, e menojnë që ashtu, është shumë okej, njerëzit jashtë se më ngjojnë, shoqënia, familja eme më ngjojnë, e din që se bëj këtë sanë, se kam respekt jashtë mase për gjinin femërore, dhe më thonë ma shumë se sa që duhet kam, ta kum kallëzu edhe pse, edhe qysh, i kena folë të senden, e teproj në mënyrë jashtëzakonshme, e teproj unë respektin. Nuk o që e teproj, po jom që ashtu i rritën. Edhe nëse i shkon një person i trejt, unë nuk të kisha afru. Kurrë një. Edhe nëse të kisha afru, të kisha kallëzu. Në fillim. Më ke kallëzu. Të kisha kallëzu, jo, jo. Po të kum kallëzu, i kum kallëzu krejtve. Në fillim. Aty është gabimi. Po nuk, nuk është gabim sinqeriteti, Ola. Më ke kallëzu pra dhe është gabimi jem. Aha, jo, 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 se unë të kom afru vetë. Unë kur e, kur e kuptoj, o, ti apet se kam kupton, unë se kom lidhjen jashtë, oj, Ola. Nuk kom lidhje jashtë, unë jam i ndarë. Kupto. Qetër sen që unë jam hik, kur jam hik këtu, unë jam kon menën tjetër ka, jam kon të vujt, whatever. Edhe ajo dikur duhet me kalu, duhet me hek dikur, se s'ka me vujt këtë jetën unë. Edhe fati që ti qëllove edhe, edhe u kënaqa me ty tonight, edhe that's it, it's gone. Unë jam edhe pak a shumë njeri i ftoft, mjafton diçka mu me, me ma hek pi menës komplet një njeri. Jam shumë njeri i ftoft. Është, është e apo që kum vujt që jam njeri i ftoft. Se s'kum vujt për asnjë lidhje tjetër. Nuk më pëlqen kjo pjesë fare, po është shaja e shenja e horoskopit, ha? E po e, e, atë po që nga problemi, respekte për vllajin shumë. Edhe burri motrës është Bejtjam. Na, të në mirë, s'pas kem gjokë këtu. Nuk marrim vesh, na. Nuk marrim vesh. Po jashta, haj cigare. Ja, nuk du ma, se kam pishë. Jashta humorit, apet kisha dasht qef m'ju kërku falje shumë, ty, familjes, vllajt, krejtve. Se, po më pëndina keq, sidomos që tash më tregove që ata janë keq, unë e pëndina dy herë ma keq. Po, është, a keq është veç që e kena tepru, that's it, për në person jashtë nuk kam. Nuk je ti keq këtu, nuk je hi në mes të kërkuj. E keq është veç që e kena tepru para kamerave, that's it, ju kisha kërku falje, me të keq s'kom bo kurgjo, vazhdojmë lojen, vazhdo lojen, kesh, mos u mërzit se tek e fundit një gabim ko ka bo, nuk do më thonë që mi hup 1 milion të mira, se kena pak a shumë zakon na shqiptarët, anë në bën botës, kudo që ka shqiptar, i bën 1 milion të mira, një të keqe mi bo, vinë edhe sulmojnë me qata. Kur gjo s'ki bo keq, i ki 1 milion të mira që i ki bo, ki mi bo dhe 1 milion deri në finale, kështu që vazhdo lojën kesh, me shoh qështu se hupim dytë. Nëse ti je qështu, unë automatikisht për bi qështu në qitë energji që je ti. Se neve që kjo na ka lidhë. Apo më kupton? Kështu që mundohu me kesh, mundohu me have fun, me se që menën, po mundohu edhe unë, sot do që unë kam i pas pak ma zërë, po ku të shoh ty të kesh, kam i pas ma letë. Nëse të shoh unë ty keq, për një ma kam. Nëse veç pak prej s'largti, të shoh që tu kanë mbledh tre vetë edhe tu dasht me të fol, unë kam me ra për tokë edhe kështu kena me hup, se që dokem njerëzve mu cool. Edhe në momentin që dalim atë, të partë kanë me na qitë. Se s'kena mo shka japim, nëse na shohim veç ashtu, s'kena mo shka japim. E unë e di sa ki me jap ti, ma shumë e di se sa për veti. A pe din? Se ju mundu me të kuptu si person kaq pak sa kemi najt. Kena najt shumë, po që t'javën e fundit, jo, po që t'javën e fundit kena najt ma shumë, se na prej ditës parë kena najt bashkë. Po. Po javën e fundit kena najt ma shumë, na ka ra gati 20 orë për 24, 26 orë, sa janë në ditë. 28. 28 orë. Edhe ki me jap shumë ekstrem edhe nuk e ki iden, do më thonë, as vetë nuk e din sa smart, sa mençme je. Edhe burrnish. Kështu që për atër temin, që shta ti për atër temin dje më s'dil, se më bën ma keq, unë po të them që ktheu te Ola që ke para dy dite, jo para një jave. Te Ola që ke para... Si yt, O bo buka? jeni të ftuar te pula e Sarës. Pet ma qu. Se për ndryshe, nuk e di, do t'ju ngeli... Ke, a e ma një përqafim? Tava. Përqafim mund është ma jap. Po hajde pra. Tashti, mundohu me na bo mirë dyve. Edhe unë po mundona. Don. Nuk e di shem ka du. Jo, pije, pije, s'ka gjë. Mundohu me na bo mirë dyve. Se kur të bohesh ti mirë, e bën edhe familjen mirë, nëse të shohin të mërzit, i mërzit apet ma shumë. Edhe unë e njëjti mërzit shtëpisë teme.